duar të ardhmen, duhet adresuar të shkuarën. Ballafaqimi me të kaluarën është një proces shërues dhe një mekanizëm i domosdoshëm për përparim shoqëror. Duke qenë një drejt individuale të mbijetuarve, viktimave dhe familjeve të tyre, por edhe një drejt kolektive, është edhe obligim për shtetin. Shteti duhet të mundësoj që këto të drejta të realizohen. Qeveria Republikës Kosovës është e përkushtuar për të vërtetën të drejtën, për të ditur dhe drejtësinë si parakushte për paqen e qëndrueshme. Vazhdon angazhimi ynë institucional për adresimin e të gjitha krimeve të kryera gjatë luftës. Angazhimi ynë për të matur dëmet e shkaktuara. Andaj sot u bë dhe një hap në këtë drejtim për institucionalizimin, mbrojtjen dhe ruajtjen e kujtesës kolektive, e cila do të na shërbej edhe neve dhe brezave pas nesh. Po e jetësojmë institutin që do të adresoj krimet e Serbisë në luftën e viteve 1998-1999, andaj sot emërova zotëri Adhej Hetemin, drejtor ekzekutiv i Institutit për Krimet e Kryera gjatë luftës në Kosovë, që do t'i pri këti procesit të rëndësishëm. Adhej Hetemi është ligjërues në Departamentin e Shkencave Politike në Universitetin e Prishtinës, a i ka përfunduar doktoratin në Universitetin e Gentit në Belgjik, me fokus në historinë politike të Ballkanit Perëndimor. Ka më shumë se 15 vjet përvojë profesionale, të përqendruar kryesisht në punë hulumtuese dhe hartim të politikave. Krimet e luftës, krimet kundër njerëzimit dhe gjenocidi nuk janë të shkuara. Sakrifica e popullit tonë është e madhe, plagët e luftës janë të thella dhe ende të pranishme. Është e pafund dhimbja. Duke i dokumentuar krimet e dëmet e luftës, ne edhe ndajmë dhembjen edhe e bëjmë më gjerësisht të njohur historinë tragjike të shqiptarëve të Kosovës në raport me Serbinë kriminale. Kjo vlem për ta ruajtur historinë dhe për ta kujtuar të shkuar. Përtej se qenë një çështje me rëndësi historike, adresimi i krimeve të kryera dhe dëmeve shkaktuara është një obligim moral. Është dëshmi e përkushtimit Republikës sonë ndaj vlerave të paqes dhe drejtave të njerëzit. Është detyrë secilit prej nesh për lirinë e paqen që gëzojmë që gjithmonë të kujtojmë sakrificën e popullit tonë. Plagët janë endet të njoma, ato janë të hapura për mira familjar të mbi 1600 personave të zhdukur me dhunë gjatë luftës. Po japim prioritet në ndriçimit të fatit dhe vendodhjes të zhdukurve. Gjatë këti viti, në territorin e Republikës Kosovës janë kryer gërmime vlerësuese në 11 lokacione. Prej tyre, 5 lokacione kanë rezultuar me gjetjen dhe zhvarrosjen e të paktën 6 viktimave të luftës, duke mos përfshirë gjetjet e fundit në Bishtazhin, Gjakov dhe në Prizren. Aktualisht jemi në pritje të rezultateve të ADN-s. Sfida kryesore për zbardhjen e rasteve mbetet mungesa e informatorëve të besueshme dhe refuzimi për bashkëpunim nga ana e Serbisë, që vazhdon të qëndrojë mbi varreza masive teksa i mohon ato. Si qeveri, kujdesemi maksimalisht për trashëgimin e luftës në Kosovë, kemi themeluar Komisionin Shtetëror për hulumtimin dhe dokumentimin e trashëgimisë kulturore të shkatëruar gjatë luftës së viteve 1998-1999, kemi filluar projektin për memorializimin e fëmijëve të vrarë, të zhdukur, apo që e kanë humbur jetën nga kushtet e luftës. Po hartojmë strategjin për drejtsinë tradicionale, me pjesëmarrje dhe kontribut edhe nga grupet e viktimave. Në përgjigje të pandyshkueshmërisë së krimeve të luftës në Kosovë, kemi hequr pengesat ligjore për gjykimin në mungesë të kriminalëve të luftës. Me ndryshimet që kemi bërë në legjislacionin përkatës, institucionet tona drejtësisë mund të ndjekin dhe dënojnë kryerësit e krimeve të luftës në mungesë kudo që ata janë. Për të rritur kapacitetet për të trajtuar krimet e luftës, kemi shtuar buxhetin për pozita të reja në Këshillin Prokurorial të Kosovës dhe në Këshillin Gjyqësor të Kosovës. Ndërkaq në Policinë e Kosovës, nga një sektor, kemi ngritur drejtorinë e hetimit të krimeve të luftës dhe kemi dyfishuar numrin e hetuesve të krimeve të luftës. Kriminalet e luftës duhet nxjerrur para drejtësisë, Serbia duhet mbajtur përgjegjëse për krimet e kryera në Kosovë, ato nuk parashkruhen, andaj nuk mund të ketë amnesti për krimet e kryera nga okupatori e agresori serb gjatë luftës në Kosovë. Duke ruajtur kujtesën tonë kolektive për të kaluarën, ne edhe i mirëmbajmë lidhjet mes brezave edhe e kultivojmë traditën tonë të fesme të humanitetit. Ju faleminderit e tash po vazhdojmë me pikat e parapara për mbledhjen e sotme
të 171 me radhë të qeverisë Republikës Kosovës, me që rast të kemi aprovimin e ekstraktit dhe transkriptit që janë shpërndarë pra në mbledhjen 171, nga mbledhjet 162 dhe 166-64 elektronike korrespondentuese. Nëse nuk keni ndonjë vërejtje, ju ftoj për miratim. Kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e dytë është shqyrtimi propozim vendimit për ndryshimin dhe plotësimin e programit legislativ të vitit 2023. Ky vit, ashtu si edhe ai paraprak, kanë shënuar miratimin e një numri rekord projekt ligjësh, pasi që pothuaj se çdo fushë menaxhuar nga autoriteti qendror ishte në nevojë të iniciimit të reformës që do të sigurojë zhvillim dhe mbarësi si për qytetarën e Republikës, ashtu edhe për institucionet shtetërore, numri i planifikuar projekt ligjësh ishte i madh. Në kuadër të nevojës së këtij, sot ju ftoj që të shtojmë agjendës legislative edhe dy projekt ligje. Njëkohësisht ju ftoj të bëjmë edhe plotësim ndryshimin e afateve për miratimin e projekt ligjeve të parapara në qeveri, si edhe të miratojmë shtyrjen e disave që për shkak të planifikimit më të mirë duhet shqyrtuar e miratuar vitin e ardhshëm. Për emërtimet e projekt ligjeve e keni edhe materialin, nëse nuk keni ndonjë vërejtje apo diskutim për këtë pikë, unë ju ftoj që ta miratojmë. Kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e tretë është shqyrtimi i projekt ligjit për mbrojtjen nga zjarri. Kosova ka një ekspozim dhe cënueshmëri të konsiderueshme nga zjarrit si fatkeqësi natyrore dhe shkaktimi i tyre nga faktori njeri, duke përfshirë edhe zjarret teknologjike. Andaj me këtë projekt ligj parashihet angazhimi multidisiplinor dhe të përcaktohen mekanizmat, masat dhe sistemi i mbrojtjes nga zjarri, masa këto që do të jenë në shërbim të mbrojtjes së jetës, njerëzve, kafshëve, pasurisë dhe mjedisit. E ftoj zëvendës ministrin e punëve të brendshme, zotëri Blerim Gashanin, që ta merr fjalën. Ju faleminderit shumë, nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, ministra dhe zëvendës ministra. Ministria e punëve të brendshme në planin legislativ për vitin 2023 ka parapar edhe miratimin e projekt ligjit për mbrojtjen nga zjarri. Projekt ligji për mbrojtjen nga zjarri parashë mekanizmat, masat dhe sistemin e mbrojtjes nga zjarri, përfshirë dhe shpërthimet, po ashtu përgjegjësitë dhe obligimet e Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe Agjencionit të Menaxhimit të Emergjencave për krijimin e një ambienti të sigurt për qytetarët e vendit me qëllim që këto masa të jenë në shërbim të mbrojtjes së jetës, njerëzve, kafshëve, pasurisë dhe mjedisit. Përmes këtij projekt ligji janë qartësuar dispozitat kur kemi të bëjmë me kërkesat e personave fizik dhe juridik me qëllim të lehtësimit të procesit për pajisje me dokumente përkatëse për mbrojtje nga zjarri, kërkesës për rritjen e efikasitetit në mbikëqyrjes inspektuese për zbatimin e masave për mbrojtje nga zjarri, zvoglimin e dëmeve nga shpërthimi i zjarreve dhe mbështetjen e zhvillimit të qëndrueshëm socioekonomik, rritjen e cilësisë së jetesës, përmirësimin e përdorimit të tokës dhe planifikimin e mirëfillt urban, përfshirë ngritjen e vetëdijsimit të komunitetit për mbrojtjen nga zjarri dhe paralajmërimin e hershëm për mbrojtjen nga zjarri. Ky projekt ligj përcakton përgjegjësitë të institucioneve relevante në nivel qendror dhe lokal, si dhe veprimet e aktivitetet që duhet të ndërmerren nga personat fizik e juridik, veprimtaria të cilëve ndërlidhet me mbrojtjen nga zjarri. Gjithashtu, ky projekt ligj është harmonizuar me ligjet përkatëse për sistemimin e leje dhe licencave, ligjin për procedurën e përgjithshme administrative, ligjin për inspektimet, ligjin për kundërvajtje, si dhe me legjislacionin tjetër në fuqi që prek fushën e zjarrit. Andaj, duke marrë në konsideratë rëndësinë e çështjeve të lartë përmendura që synohen të rregullohen përmes këtij projekt ligji, kërkoj nga ju miratimin e tij. Faleminderit zëvendës ministër Gashani. E do fjallën dikush për diskutim? Me që jo, atëherë juftoj për miratim, kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatoj që miratohet. Pika e 4 të shqyrtimi projekt udhëzimit administrativ për mënyrën e kompenzimit, përfshirë edhe llogaritjen e kompenzimit për dëmtimet e shumëfishta. Ky udhëzim administrativ mundëson eliminimin e të metave dhe pengesave lidhur me zbatimin e legjislacionit primar,
krijimin e një infrastrukture që synon një ambient të qëndrueshëm dhe në funksion të mbrojtjes së viktimave të krimit dhe varësve të tyre, si dhe garantimin e sistemit sa më efikase funksional drejtësisë, duke përcaktuar mënyrën dhe llogaritjen e kompenzimit për dëmtimet e shumëfishta. Për të njoftuar më shumë, e ftoj ministrin e drejtësisë zonjën Albulena Axhiu. Faleminderit, i nderuar kryeministër, i nderuar kabinet qeveritar. Më lejoni të prezantoj para jush për miratim projekt udhëzimin administrativ për mënyrën e kompenzimit, për fshirje dhe llogaritjen e kompenzimit për dëmtimet e shumëfishta që ka të bëjë me viktimat e krimit, me qëllim të zbatimit të plotë të ligjit për kompenzimin e viktimave të krimit nga i cili derivon ky udhëzim. Një ndër objektivat e Ministrisë së Drejtësisë ka qenë edhe identifikimi i veprimeve prioritare në mënyrë që ta zbatojmë sa më strikt ligjin i cili është në fuqi dhe që kemi proceduar vitin e kaluar në Kuvendin e Republikës dhe tashmë pra është në fuqi. Ky projekt të udhëzim administrativ përcakton mënyrat e kompenzimit, përfshirë edhe procedurën e pranimit, trajtimit, shqyrtimit kërkesave, llogaritjen dhe vendimarrjen për kompenzimin e viktimave të krimit dhe varësve të tyre, si specifikime pra që derivojnë nga ligji për kompenzimin e viktimave të krimit. Me këtë projekt udhëzim administrativ mundësohet eliminimi gjitha të metave apo pengesave lidhur me zbatimin e legjislacionit primar, krijimi një infrastrukture që synon një ambient të qëndrueshëm dhe në funksion të mbrojtjes së viktimave të krimit. Prandaj duke pasur parasysh rëndësinë që ka ky udhëzim, ju ftoj për miratim. Faleminderit. Faleminderit ministre Haxhiu, do fjalën dikush për diskutim? Atëherë ju ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e 5 është shqyrtimi i propozim vendimit për themelimin e Komitetit Drejtues për mbikëqyrjen e zbatimit të projektit Instrumenti për Barazinë Gjinore në kuadër të programit IPA 2021. Konsultimi dhe koordinimi institucional është shumë i nevojshëm dhe zbatimin e këtij projekti veçanërisht duke pasur parasysh edhe çështjet që adreson, andaj edhe themelimi i këtij komisioni është më se i mirëpritur. Për çfarë ftoj zëvendëskryeministin e parë për integrim evropian, zhvillim dhe dialog Besnik Bislimin që ta merr fjalën. Faleminderit shumë kryeministër, të nderuara zëvendëskryeministre, të nderuara anëtarë të kabinetit qeveritar. Sot duhet miratojmë vendimin për themelimin e Komitetit Drejtues për Instrumentin për Barazinë Gjinore, në kuadër të programit IPA 2021. Qëllimi i këtij vendimi është themelimi i Komitetit Drejtues, i cili ka për detyrë kryesore mbikëqyrjen dhe koordinimin e zbatimit të projektit, dhe që është obligim i paraparë në marrëveshjen financiare mes Republikës së Kosovës dhe Bashkimit Evropian për programin IPA 2021. Po ashtu, do të përbëjë edhe forumin ku do të kryhet konsultimi dhe koordinimi i vazhdueshëm mes institucioneve tona me Bashkimin Evropian për realizimin e detyrimeve që dalin nga ky projekt. Në kuadër të Komitetit Drejtues, nga institucionet tona parashihet një përfaqësim nga Agjencia për Barazinë Gjinore, që kryeson Komitetin si institucion kryesor në vend për sa i përket Barazinë Gjinore, 2. Zyra Bashkëpunimit për Zhvillim, që është përgjese për reflektimin e harmonizimit gjinor në kuadër të dokumenteve me të cilat aplikojmë në Bashkimin Evropian për projektet e tyre, 3. Zyra për planifikim strategjik për sa i përket aspekteve që kanë lidhe me planifikimin e politikave, dhe 4. Ministria për Administrimin e Pushtetit Lokal, e cila koordinon aktivitetet e projektit sa i përket nivelit lokal. Varësisht nga pikat e ditës, mund të ftohen për të marrë pjesë edhe përfaqësues nga institucionet e tjera publike, si dhe nga organizatat e shoqërisë civile. Projekti do zbatohet nga agjencia UN Women dhe ne jemi në fazën kur duhet të kryejmë të gjitha veprimet e nevojshme për zbatimin e tij. Prandaj ju ftoj ta miratojmë këtë vendim. Faleminderit shumë për vëmendjen. Faleminderit, a do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstem nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e 6 është shqyrtimi propozim vendimit për emërtimin, për emërimin e sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë Kulturës, Sinisë dhe Sportit. Në pajtim me kërkesën në institucionit dhe në bazë të dispozitave ligjore, Departamenti për Menaxhimin e Zyrtarëve Publik të Ministria e Punëve të Brendshme ka zhvilluar procedurën e rekrutimit për këtë pozitë, për çfarë e ftoi zëvendësministrin e Punëve të Brendshme, zotëri Blerim Gashonin, që na njoftoi më shumë. Faleminderit, i nderuar kryeministër, të nderuar zëvendëskryeministra, ministra e zëvendësministra. Me lejonit ju informoj për procesin e emërimit të sekretarit të përgjithshëm në Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Në pajtim me dispozitat ligjore të ligjit 08 thypër L-97 për zyrtarët publik,
Ministria Punët të Brendshme ka zhvilluar procedurën e rekrutimit për pozitën sekretari përgjithshëm me qëllim të plotësimit të vendit të lirë të punës. Për pozitën sekretari përgjithshëm kanë aplikuar 8 kandidat, ndërsa 3 prej tyre kanë hyrë në listë ngushtë pasi që i kanë plotësuar kriteret e përcaktuara me konkurs. Pas lirësimit profesional nga Komisioni Shtetëror i Pranimit, përmes testit me shkrim dhe intervistës, kandidat fitues që janë vlerësuar mbi pragun 70% të pikëve janë Bislim Bislimi dhe Arjan Ahmeti. Në pajtim me dispozitat ligjore të ligjit 08/1997 për zyrtarët publik dhe pas përzgjedhjes nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, propozojmë emërimin e zotëri Bislim Bislimit për pozitën sekretari përgjithshëm në Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit për një mandat 4-vjeçar. Ju faleminderit. Faleminderit, do fjallin e kush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Kalojmë në pikën në vjem, shqyrtimi propozim vendimit për ndryshim dhe plesim në vendimit qeveris nr. 12/116 të datës 28/2022. Mekanizmet ndërinstitucional për zbatimin e strategjisë kombëtare dhe planit veprimit për menaxhimin dhe kontrollin e qenve, i shtohen dy përfaqësues dhe zëvendësohet një tjetër, për më tepër e ftoj ministrin e administrimit pushtetit lokal, zotëri Elber Krasniqin, që të merr fjalën. Faleminderit kryeministër, të nderuar kabinet qeveritar, Ministria e Administrimit për Shtetin Lokal, konform mandatit të saj ligjor dhe me qëllim të siguroj funksionimin sa më efikas të veçorisës lokale në Kosovë, në këtë mbledhje të qeverisë ka propozuar miratimin e propozim vendimit, plotësimin e ndryshimit vendimit nr. 12/6, datës 28/12/2022, i cili ka të bëjë me mekanizmin ndërinstitucional për zbatimin e strategjisë kombëtare dhe planin e veprimit për menaxhimin dhe kontrollin e qenve me dhe pa pronar. Përmes këtij propozimi vendimi plotësohet pika 1 e vendimit dhe shtohet dy përfaqësues për mekanizmin ndërinstitucional për zbatimin e strategjisë kombëtare dhe planit të veprimit për menaxhimin dhe kontrollin e qenve me dhe pa pronar. Dhimisht përfaqësues nga Fakulteti i Bujqësisë dhe Veterinës si dhe Shoqata për Mbrojtjen e Kafshëve Shapa. Përderisa zëvendësohet koalicioni ndërkombëtar për menaxhimin e kafshëve shoqëruese me Four Pants International, përmes këtyre ndryshimeve parashihet që ky mekanizëm të ketë takime më të shpeshta dhe punë më dinamike. Andaj i rekomandoj qeverisë miratimin e kësaj pike. Faleminderit. Faleminderit ministër Krasniqi, do fjalë ndikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika në vijim është shqyrtimi i kërkesës për dhënien në shfrytëzim 15 vite të pronave të kërkuara nga Komuna e Dragoshit, të menaxhuara nga Agjencia Pyjore e Kosovës. E ftoj edhe njëherë ministrin Elbert Krasniqi që ta merr fjalën për këtë kërkesë, e cila ka për qëllim ndërtimin e deponisë pikës grumbulluese të mbeturina komunale për nevojat e qytetarëve në fshatin Restelic. Faleminderit kryeministër, pika 8 ka të bëjë me kërkesën e parashtruar nga Komuna Dragoshit për marrjen në shfrytëzim në afat prej 15 viteve pronës e menaxhuar dhe në pronësitë e Agjencionit Pyjor të Kosovës për ndërtimin e pikës grumbulluese të mbeturinave komunale për nevojat e fshatit Restelic. Pronat e kërkuar nga Komuna Dragoshit janë në dy parcela me sipërfaqe 13568 metra. Andaj i rekomandoj qeverisë miratimin e kësaj pikës. Ju faleminderit. Faleminderit, do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e 9 është shqyrtimi propozim vendimit për ndryshim dhe plotësimin e vendimit përfundimtar nr. 06/153 të datës 26/2023 për shpronësim për interes publik të pronave të paluajtshme të cilat preken nga realizimi i projektit ndërtimi i ndërtesës administrative për nevojat e Ministrisë Financave, Punës dhe Transfereve, Administratës Tatimore të Kosovës dhe Doganave të Kosovës, plotësim ndryshimi i vendimit po bëhet për të përcaktuar subjektin që bën kompenzimin e shpronësimit. E ftoj ministrin e Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, zotëri Liburna Liun, që ta merr fjalën. Faleminderit shumë, i nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar ministra zëvendës ministra. Në përputhje me dispozitat ligjore të nenit 11/44/45 të ligjit për shpronësimin e pronës së paluajtshme, Qeveria e Republikës së Kosovës me datë 26/7/2023 ka miratuar vendimin përfundimtar
numër 0653 për shkonsimin e pronave të palyshme të pronarëve dhe shtruzve të interesit të cilat preken nga realizimi projektit ndërtimi i ndërtesës administrative për nevojat e Ministrisë së Financave, punës dhe transfereve, administratës tatimore të Kosovës dhe doganave të Kosovës në zonën katastrale Prishtinë, komunës Prishtinës. Në pikën 7 vendimit përfundimtar është përcaktuar si në vijim. Për data 2 viteve nga data hyrjes në fuqi të vendimit përfundimtar të aplikimit të pronarit për pagesë të pronës, Departamenti i Shpronësimit nga buxheti i Qeverisë së Kosovës do të paguajë shumën e kompenzimit të shpronësimit të caktuar në aktin e vlerësimit konform legjislacionit në fuqi të përcaktuar me ligjin për Agjencinë Kosovare të Privatizimit. Mirëpo me që pas miratimit të vendimit përfundimtar subjekti Ministria e Financave, punës dhe transfereve ka deklaruar se ka të siguruar amjetet buxhetore në kodin e saj buxhetor, atër kjo e fundit për me shkesave, kërkesave elektronike ka shprej vullnet që pagesën e pronave të bëj vetë pa pasë nevoj të bëj bartjen e mjeteve në kodin e shpronësimit në departamentin e shpronësimit. Bazuar në këtë me qëllim të realizimit pagesës, pas të plotësimit të kushteve të parapara, departamenti i shpronësimit i propozon qeverisë të Republikës Kosovës që të nxjerrë vendim me të cilin miratohet vendimi për ndryshimin dhe plotësimin e vendimit përfundimtar për shpronësimin për interes publik të pronave të palyshme të pronarëve dhe zotruzve të interesit, të cilat preken nga realizimi i projektit ndërtimi ndërtesës administrative për nevojat të Ministrisë së Financave, punës, transfereve, administratave tatimore të Kosovës dhe doganave të Kosovës në zonën katastrale Prishtinë, komuna e Prishtinës. Miratimi i këtij propozimi është shumë i nevojshëm dhe ju ftoj që ta miratoni. Faleminderit ministra Alio, do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika në vijim është pika e 10, shqyrtimi i propozimit vendimit preliminar për shpronësim për interes publik të pronave të palyshme të cilat preken nga realizimi i projektit mbrojtja dhe menaxhimi i trashëgimisë kulturore, konservimi dhe investimi në lokalitetin arkeologjik të Dresnikut. E ftoj edhe një herë ministrin Libor Maliu që na merr fjalën. Faleminderit shumë, i nderuar kryeminist. Sipas propozimit të Departamentit të Shpronësimit, Qeveria e Republikës së Kosovës me datën 27/9/2023 ka miratuar vendimin për miratimin e kërkesës për shpronësim për interes publik të pronave të palyshme të pronarëve dhe zotruzve të interesit, të cilat preken nga realizimi i projektit mbrojtja dhe menaxhimi i trashëgimisë kulturore, konservimi dhe investimi në lokalitetin arkeologjik të Dresnikut, pjesë të trashëgimisë në mbrojtje të përhershme, zona katastrale Dresnik, komuna Klinës, sipas tabelës bashkangjitur këtij vendimi. Pas miratimit të vendimit, Departamenti i Shpronësimit në datë 3/8/2023 ka mbajtë dëgjimin publik në komunën e Klinës me pronarët e pronave konform nenit 9 të ligjit për shpronësim dhe ka trajtuar gjatë dëgjimit të gjitha kërkesat dhe ankesat e pronarëve. Andaj pas plotësimit të kushteve të parapara në nenin 4/9/10/44 dhe 45 të ligjit për shpronësim, Departamenti i Shpronësimit i propozon Qeverisë së Republikës së Kosovës që të nxjerrë vendim me cilin miratohet vendimi preliminar për lishmërinë e procesit të shpronësimit për interes publik të pronave të palyshme të pronarëve dhe zotruzve të interesit, të cilat prehen nga realizimi projektit mbrojtja dhe menaxhimi të trashëgimisë kulturore, konservimi dhe investimi në lokalitetin arkeologjik të Dresnikut, zona katastrale Dresnik, komuna e Klinës. Për realizimin e këtij projekti është e nevojshme që të kryejnë procedurat e shpronësimit dhe vlerësimit të pronës për të gjithë pronarët, të cilët janë të evidentuar në tabelat e elaboratit të shpronësimit. Materiali është koordinuar mes ministrive, përgjegjëse, agjencive dhe zyrave përkatëse dhe janë kryer të gjitha konsultimet. Miratimi i këtij propozimi vendimi është shumë i nevojshëm dhe ju ftoj që ta miratojnë. Faleminderit, a do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojm që miratohet. Pika 11 është shqyrtimi i propozimit vendimit preliminar për shpronësim për interes publik të pronës së palyshme e shoqërore ndërmore shoqërore pra në SH Jugopetrol për realizimin e projektit ndërtimi sheshit qendror të qytetit. Për realizimin e këtij projekti është nevojshme që të miratohet edhe vendimi në vijim i shpronësimit me vlerësimin e pronave të evidentuara në elaboratin e shpronësimit. E ftoj përsëri ministrin Aliu që ta merr fjalën. Faleminderit shumë, i nderuar kryeminist. Sipas propozimit të Departamentit të Shpronësimit, Qeveria e Republikës së Kosovës me datë 13/9/2023 ka miratuar vendimin për shqyrtimin e mëtejm të kërkesës për shpronësim për interes publik të pronës së palyshme e shoqërore në SH Jugopetrol dhe objektin që menaxhohet dhe administrohet nga AKP i cili gjendet në pronësi të komunës së Rauvecit, shpronësimi të cilave është i nevojshëm për realizimin e projektit ndërtimi sheshit qendror të qytetit zona katastrale Rauvec, komuna Rauvec. Pas miratimit të vendimit
të datës 13/9/2023, Departamenti i Shpërndarjes me datë 3/8/2023 ka mbajtur dëgjimin publik në komunën e Rauvecit me pronar të pronave konform nenit 9 të ligjit për shpërndësim dhe ka trajtuar të gjithë gjatë dëgjimit të gjitha kërkesat dhe ankesat e pronarëve. Andaj pas plotësimit të kurseve të parapara me nenin 4/9/2024 dhe 4/5 të ligjit për shpërndësim, Departamenti i Shpërndarjes i propozon Qeverisë së Republikës Kosovës që të nxjerrë vendim me të cilin miratohet vendimi preliminar për lishmërinë e procesit të shpërndësimit për interes publik të pronës së palujshme shoqërore ish ndërmarrje shoqërore Rigo Petrol dhe ndër objektet që menaxhohet dhe administrohet nga AKP. Në pronësi të komunës së Rauvecit, shpërndësimit të cilave është paralizimin e projektit ndërtimi sheshit qendror të qytetit në komunën e Rauvecit. Paralizimin e këtij projekti është e nevojshme që të kryejmë procedurat e shpërndësimit dhe vlerësimit të pronës për të gjithë pronarët të cilët janë të evidentuar në tabelat e elaboratit të shpërndësimit. Materiali është koordinuar mes ministrive përgjegjëse, agjencive dhe zyrave përkatëse dhe janë kryer të gjitha konsultimet. Miratimi i këtij propozimi vendimi është i nevojshëm dhe ftoj që ta miratojmë. Faleminderit ministër Aliu, do fjalën në kush për diskutim. Kush është për? Faleminderit, kundër në ka, abstenim në ka, konstatojmë që miratohet. Pika 12 është shqyrtimi propozimit vendimit preliminar për shpronësim për interes publik të pronave të palyshme të qëtë prejkën nga realizimi i projektit programi për menaxhimin e mbeturinave të ngurta 2-4, të katër projektit që parashien të realizohen në Landovis Prizrenit, Velekins dhe Uglar Gjilionit, Ribari i Madh dhe Qylau Klipionit, si dhe në dëmnis të poshme të Besionës, janë projekte shumë të rëndësishme në fushën e menaxhimit mbeturinave, andaj edhe shpërndësimi i këtyre zonave katastrale është i nevojshëm. E ftoj përsëri ministrin Aliu ta merr fjalën. Faleminderit shumë i nderuar kryeministër. Sipas propozimit të Departamentit të Shpërndësimit, Qeveria e Republikës Kosovës me datë 13/9/2023 ka miratuar vendimin për miratimin e kërkesës për shpërndësim për interes publik të pronave të palyshme të pronarëve zotruzve të interesit të cilat preken nga realizimi projektit, programi për menaxhimin e mbeturinave të ngurta 2-4, që përfshin rikonstruktimin, zgjerimin dhe ndërtimin e deponive sanitare për regionet Prizren, Podujev, Gjilan dhe Prishtin. Rikonstruktimi dhe zgjerimi deponi sanitare ekzistuese në Landovis për regionin e Prizrenit, zona katastrale Landovis, komuna Prizrenit, rikonstruktimi dhe zgjerimi i deponisë sanitare ekzistuese në Velekinc për regionin e Gjilanit, zona katastrale Velekinc dhe Uglar, komuna Gjilan, ndërtimi deponisë së re sanitare për regionin e Prishtinës, zona katastrale Putorroc, Ribari i Madh dhe Qylau, komuna Lipjan, rehabilitimi, mbyllja dhe ndërtimi stacionit të transfertit i deponisë sanitare në Dumnisë të Poshtme për regionin e Podujevës, zona katastrale Dumnisë të Poshtme, komuna Podujev, sipas tabelave bashkangjitur këtij vendimi. Pas miratimit të vendimit nr. 10-151 të datës 12/7/2023, Departamenti i Shpërndarjes ka mbajtur dëgjimet publike në komunat përkatëse me pronarët e pronave konform nenit 9 të ligjit për shpërndësim dhe ka trajtuar gjatë dëgjimit të gjitha kërkesat dhe ankesat e pronarëve. Andaj pas plotësimit të kushteve të parapara me nenet 4/9/2024 dhe 4/5 të ligjit për shpërndësim, Departamenti i Shpërndarjes i propozon Qeverisë së Republikës Kosovës që të nxjerrë vendim me të cilin miratohet vendimi preliminar për lishmërinë e procesit të shpërndësimit për interes publik të pronave të palyshme të pronarëve dhe zotruzve të interesit të cilat preken nga realizimi i projektit programi për menaxhim të mbeturinave të ngurta 2-4 dhe përfshin katër projektet, pra deponinë sanitare në Landovic, deponinë sanitare në Velekinc, komunën e Cilanit, deponinë sanitare në Poturos Ribari Madh Komuna Lipjan, edhe rehabilitimin e mbyllën e deponis dhe ndërtimin e stacionit të transferit në Dumnicë të Poshtme. Për realizimin e këtij projekti është nevojshme që të kryejmë procedurat e shpronësimit dhe vlerësimit të pronës për gjithë pronarët, të cilët janë të evidentuara në tabelat e elaboratit të shpronësimit. Materiali është koordinuar mes ministrive, përgjegjëse, agjencive dhe zyra përkatëse dhe janë kryer të gjitha konsultimet. Miratimi i këtij vendimi është i nevojshëm dhe ju ftoj që ta miratojnë. Faleminderit ministër Aliu, a do fjalën në kush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika 13 është shqyrtimi propozim vendimit preliminar për shpronësim për interes publik të pronës palyshme shoqërore në Sh Progres, e cila është e nevojshme për realizimin e projektit varrezit të qytetit Prizrenit. E ftoj përsëri ministrin Aliu ta merr fjalën. Panderi shumë nderuar kryeministër, sipas propozimit të Departamentit të Shpërndarjes, Qeveria e Republikës Kosovës me datë 13/9/2023 ka miratuar vendimin për shqyrtim të mëtejm të kërkesës për shpronësim për interes publik të pronës palujshme i shoqërore
në SHKBI Progres, e cila është nevojshme për realizimin e projektit Parrezat e qytetit të Prizrenit, zona katastrale Landovic, komuna Prizren, sipas tabelës bashkangjitur këtij vendimi. Pas miratimit të vendimit, Departamenti i Shpërndarjes me datë 29 shtator ka mbajtur dëgjimin publik në komunën e Prizrenit me pronar të pronave konform nenit 9 të ligjit për shpërndarje dhe ka trajtuar gjatë dëgjimit të gjitha kërkesat dhe ankesat e pronarëve. Andaj pas plotësimit të kushteve të parapara me nenin 4/9/2024 të ligjit për shpërndarje, Departamenti i Shpërndarjes i propozon Qeverisë së Republikës Kosovës të nxjerrë vendim me të cilin miratohet vendimi preliminar për lishmërinë e procesit të shpërndarjes për interes publik të pronës së palueshme KBI Progres, e cila është e nevojshme për realizimin e projektit Varrezat e qytetit të Prizrenit. Për realizimin e këtij projekti është e nevojshme që të kryen procedurat e shpërndarjes dhe vlerësimit të pronës për të gjithë pronarët, të cilët janë të evidentuar në tabelat e elaborata të shpërndarjes. Materiali është koordinuar në mes ministrive, përgjegjëse, agjencive dhe zyrave përkatëse dhe janë kryer të gjitha konsultimet. Miratimi i këtij vendimi është shumë i nevojshëm dhe juftoj që ta realizojmë. Faleminderit ministri Aliu. A do fjallën dhe kush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Shqyrtimi propozim vendimit preliminar për shpronësim për interes publik të pronës palujshme e shoqërore në shoqërë prodhimi për realizim në projekt të ndërtimi zonës gjelbër të parkut publik për nevojat komunitetit. Pas miratimit të parë të vendimit për shpronësim dhe pas mbajtjes së dëgjimit publik me pronarët, procedurat e shpronësimit parashohin miratimin e vendimit të dytë atij preliminar për çfarë e ftoi ministrin Libor Aliu që të na njoftoi më shumë për këtë pikë. Faleminderit shumë i nderuar kryeministër, sipas propozimit të Departamentit të Shpronësimit Qeveria Republikës Kosovës me datë 27/9/2023 ka miratuar vendimin për shqyrtim të mëtejmë të kërkesës për shpronësim për interes publik të pronës së palueshme në SHOB Sharr Prodhimi, parcela katastrale 10/48 dhe objektin që menaxhohet nga dhe administrohet nga AKP për realizim të projektit ndërtimi i zonës së gjelbërt parkut publik për nevojat e komunitetit, zona katastrale Breson, komuna Dragash, sipas tabelës bashkangjitur këtij vendimi. Pas miratimit të vendimit të datës 27/9/2023, Departamenti i Shpërndarjes me datë 17/8/2023 ka mbajtur dëgjimin publik në komunën e Dragashit me pronar të pronave konform nenit 9 të ligjit për shpronësim dhe ka trajtuar gjatë dëgjimit të gjitha kërkesat dhe ankesat e pronarëve. Andaj pas plotësimit të kushteve të parapara me nenin 4/9/2024 të ligjit për shpronësim, Departamenti i Shpërndarjes propozon Qeverisë së Republikës Kosovës që të nxjerrë vendimin me të cilin miratohet vendimi preliminar për lishmërinë e procesit të shpronësimit për interes publik të pronës së palueshme OB Sharr Prodhimi dhe objektin që menaxhohet nga administrata dhe administrohet nga AKP për realizimin e projektit ndërtimi i zonës së gjelbër parkut publik për nevojat e komunitetit në komunën e Dragasht. Për realizimin e këtij projekti është e nevojshme të kryejmë procedurat e shpronësimit dhe vlerësimit të pronës për gjithë pronarët, të cilët janë të evidentuar në tabelat e elaborata të shpronësimit. Ky material është koordinuar mes ministrive, përgjegjëse dhe agjencive të zyrave përkatëse dhe janë kryer konsultimet. Andaj edhe miratimi i këtij vendimi, pra shumë e nevojshme dhe shumë e nevojshme dhe ftoj që ta miratohet. Faleminderit ministri Aliu. A do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Dhe pika 15 është shqyrtimi i nismës për ndryshimin dhe plotësimin e marrëveshjes për ekstradim ndërmjet Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Qeverisë së Republikës së Italisë me qëllim të promovimit efektiv gjyqësor ndërmjet dy vendeve për të parandaluar krimin, si edhe në frymën e thellimit të miqësisë sonë me Italinë është propozuar të miratohet kjo nismë, për çfarë e ftoi të prezantoj ministrin e drejtësisë zonjën Albulena Xhiu. Faleminderit edhe një herë kryeministër. Bashkëpunimi ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Republikës së Italisë në fushën e bashkëpunimit juridik ndërkombëtar është dëshmuar vital në luftimin e krimit dhe sjelljen e të kërkuarve për vepra penale para organeve të drejtësisë. Ne me këtë ndryshim po synojmë që ta thellojmë këtë bashkëpunim. Në marrëveshjen aktuale apo në traktatin për ekstradim ndërmjet Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Qeverisë së Republikës së Italisë kemi identifikuar disa sfida, disa pengesa, prandaj ne kemi adresuar përmes ndryshimit të cilën po e prezantoj sot, prandaj ju ftoj që ta miratoni si të tillë. Faleminderit. Faleminderit ministre Haxhiu. A do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e 16 ka karakter informues.
për zbatimin e PKI-s gjatë periudës korrekshtator 2023 për shfarë aftoj zëvën së kryeministin Bislimit të mërë fjallë. Faleminderit shumë kryeministën. Veljani të prezentoj sot arritrat dhe sfidat në zbatimin e programit kombëtar për integrim evropian 2023-2027. Informim që bazohet në raportin e zbatimit të PKI-s që është i bashkangjitur në materialet tuaja dhe përfshin periudhën e fundit 3 mujore pra korrekshtator 2023. Që në kuptan se prezenton vetëm zhvillimit deri me 30 shtator. Nëse ka pasur ndonjë zhvillim tjetër relevant gjatë muajit tetore deri më sot, ato do i reflektojmë në raportin vijues, i cili është raporti i fundit për këtë vit, të përfshin periudhën tetor-dhjetor në vitit vijues. Plani kombëtar i integrimeve evropiane përmban 242 masa, 88 prej tyre janë masa legjislative, nga të cilat 27 janë projekt ligje, kurse pjesa tjetër apo 154 sosh përbëjnë masa tjera zbatuese. Dhe në fund të shtatorit janë zbatuar 68 masa, nga të cilat 12 janë zbatuar para fatit. Në zbatim e sipër, pa vënesa e 95 masa, nërka që pjesa tjetër përbëllë me vënesa, ose nuk kanë filluar së zbatuaris me që janë të planifikuara për tremujorin e fundit të vitit. Tek pjesa projekt ligjeve, dhe në fund të shtatorit janë miratuar nga qeveria këto projekt ligje. Projekt kodi për plotësim ndryshimin e kodit doganor dhe të akcizave të Kosovës, projekt ligje për promovimin e përdorimit të burimeve të ripërtheshme të energjisë, i cilë është miratuar pas periudës raportuese, projekt ligje për parandalimin dhe mbrojtjen nga dhuna në familje dhe dhuna në baza gjinore, projekt ligje për plotësim ndryshimin e ligjit për lirit fetare në Kosovë, projekt ligje për plotësim ndryshimin e ligjit për vlerësimin strategjik mjedisor, projekt ligje për ndryshime klimatike, projekt ligje për organizimin e tregut të përbashkët të produkteve bojësore, tërka që përdoj shtyre kuvendi ka miratuar edhe ligjin e ri për zgjedhjet e përgjithshme në Republikën e Kosovës. Në hartim e sipër dhe sipas dinamikës së planifikuar janë këto 7 projekt ligje. Projekt ligje për shoqëri tregtare, projekt ligje për plotësim ndryshimin e ligjit për transportin rrugor, projekt ligje për plotësim ndryshimin e ligjit për kontrollin në mbikëqyrjen e kufirit shtetëror, projekt ligje për regjistrin e pronarëve përfitues, projekt ligje për tokën bujqësore, projekt ligje për plotësim ndryshimin e ligjit për dhënien në shfrytëzim dhe këmbimin e pronës së paluajtshme të komunës, si dhe projekt ligje për plotësim ndryshimin e ligjit për armë. Në vejem, Elani të përmbledh disa masa të tjera kyçe që kërkojnë vëmendjen tuaj të shtuar në mënyrë që të njëjtat të shënohen si të zbatuara në raportin e radhës pra atë tremujorit të fundit. Është fjala për miratimin nga qeveria të disa projekt ligjeve, akteve nënligjore, planeve, koncept dokumenteve, strategjive, programeve kombëtare, funksionalizimi i gjërave të ndryshme dhe përgatitja studimeve apo analizave. Tek projekt ligjet, është fjala për miratimin nga qeveria të projekt ligjet për plotësim ndryshimin e ligjit për organizimin dhe funksionimin e administratës shtetërore dhe agjencive të pavarura, projekt ligjit për plotësim ndryshimin e ligjeve që përmbajnë procedurat veçanta administrative dhe harmonizimin e tyre me ligjin për procedurën e përgjithshme administrative, tek faza 2, projekt ligji për valin e tretë të racionalizimit të agjencive, projekt ligji për shërbimin e pagesave, projekt ligji për plotësim ndryshimin e ligjit për prokurimin publik, projekt ligji për plotësim ndryshimin e ligjit për administrimin e pasurisë sekuestruar dhe të konfiskuar, projekt ligji për plotësim ndryshimin e ligjit për komisionin e pavarur të medjave, projekt ligji për plotësim ndryshimin e ligjit për të huajt, projekt ligji për plotësim ndryshimin e ligjit për auditorin e përgjithshëm dhe zyrën kombëtare të auditimit të Kosovës, projekt ligji për inspektimin në fushën e mjedisit, ujrave, natyrës, planifikimit hapsinor, ndërtimit dhe banimit, si dhe projekt ligji për plotësim ndryshimin e ligjit për bashkëpunim ndërkomunal. Për ashtu kërkohet miratimi 12 akteve nënligjore që transpozojnë akit në fushën e shoqërisë së informacionit, të medjave, në fushën e transportit, lëvizjes së lirë të mallrave, në fushën e lirisë ofrimit të shërbimeve dhe në fushën e sigurisë së ushqimit. Po ashtu kërkohet miratimi planit të rishikuar për racionalizimin e agjencive, miratimi dokumentet për politika tregtare, miratimi programit për pronësi industriale, miratimi strategjisë për mbrojtjen dhe promovimin e të drejtave të komuniteteve dhe pjesëtarëve të tyre, strategjisë për mbrojtjen e mjedisit dhe zhvillim të qëndrueshëm 2022-2030, programit kombëtar të shkencës, koncept dokumentit për rishikimin e politikave tatimore, koncept dokumentit për parandalimin e pastrimit të parave dhe luftimin e financimit të terrorizmit,
koncept dokumentin për fushën e akreditimit, koncept dokumentit për transportin e modrave të rrezikshme, miratimin e planit shumëvjeçar të monitorimit dhe kontrollit të sëmundjeve të kafshëve, planit për avancimin e ndërmarrjeve agro-ushqimore, themelimin dhe funksionalizimin e agjencisë për përkrahjen e ndërmarrjeve, funksionalizimin e bordit të mbikëqyrjes publike dhe inspektorëve për kontroll të cilësisë, rekrutimit të paktën 5 zyrtarëve të rinj në Agjencinë e Meteorologjisë, angazhimi 10 ekspertëve të brendshëm shqyrtues dhe 5 zyrtarëve ligjor në OSHP, rekrutimi të paktën 20 inspektorëve të rinj të arsimit, pastaj mbajtja e trajnimeve mbi çevrisjen e ndërmarrjeve publike për Departamentin e Politikave Ekonomike e Publike dhe për bashkëpunim financiar në Ministrinë e Financave, Punës dhe Transfereve dhe njësinë për monitorimin e ndërmarrjeve publike në Ministrinë e Ekonomisë. Funksionalizimi sistemit online për shqitjen e standardeve, hartimi raportit vjetor për vlerësimin e performancës së agjencive ekzekutive dhe miratimin e raportit final për performancën e agjencive ekzekutive, raportimin e rregullt 6 mujor të zbatimit të planit të veprimit të strategjisë për menaxhimin e financave publike 2022-2024, përgatitjen dhe publikimin e analizës për identifikimin e monopoleve dhe karteleve në sektorin financiar, përgatitjen e studimit mbi modelin financimit të masave të eficiencës së energjisë në sektorin privat dhe atë rezidencial, përgatitjen e analizës së ndikimit të zonave ekonomike në zhvillimin e ndërmarrjeve të vogla të mesme dhe vendosjen e 20 e-kioskeve në komunat të cilat nuk kanë kapacitet vetanak financiar. Zbatimi sipas planit të këtyre masave afatshkurta të përfshira në planin kombëtar të integrimit evropiane për zbatim brenda aktiviteti kërkon angazhim shtesë të secilit prej ministrave të linjës. Gjithashtu ju lutem që ju dhe kabinetet juaja të punoni ngushtë me Kuvendin në veçantë me komisionet përkatëse të tij, me synim që projekt ligjit që i dorëzoni në Kuvend të miratohen sa më shpejt. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Faleminderit zëvendës kryeministër Beslimi, do fjalën dikush për diskutim? Atëherë, nëse jo, kalojmë tek pika të ndryshme, ku kemi disa marrëveshje ndërkombëtare. Së pari e kemi shqyrtimin e propozim vendimit për miratimin parem të nismës për marrëveshjen dypalëshe ndërmjet Qeverisë Republikës Kosovës dhe Qeverisë Dukatit të Madh të Luksemburgut, lidhur me projektin e bashkëpunimit për zhvillim KSV 3.021, shkallësitë për punë të qëndrueshme në Kosovë, për çfarë ftoi ministren e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit, zonjën Arbria Nagovsi, që ta merr fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeministër, të nderuar anëtarë të kabinetit qeveritar, në emër të Ministrisë së Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit, kërkoj nga ju që të jepni miratimin për nisjen e një projekti konkret të rëndësishëm të madh për sektorin e arsimit dhe punësimit. Bazuar në rekomandimin e Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës me numër 135/2023 të datës 01B-135/28/9/2023, për marrjen e nismës për negocimin e marrëveshjes dy palëshe lidhur me projektin e bashkëpunimit për zhvillimin KSV 021, shkatësit për punë të qëndrushme në Kosovë mes Qeverisë Republikës e Kosovës dhe Qeverisë Dukatit të Madh të Luksemburgut, kërkojnë nga Qeveria Republikës e Kosovës marrjen e vendimit për lejimin e kësaj nisme. Pas parasysh që lidhja e arsimit me punësimin është një prej prioriteteve të qeverisë sonë, prioritet që pritet që ky projekt të ketë një impakt pozitiv dhe rezultate konkrete. Në rrafshin socioekonomik, ky projekt do të kontribojë në rritjen ekonomike të Kosovës përmes modernizimit dhe mbështetjes së sektorit të arsimit dhe aftësimit profesional dhe reformave të tij, dhe sektorët që konsiderohen si prioritete për intervenim dhe avancim janë sektorët e energjisë dhe të teknologjisë informative, ku përmes reformave në këta dy sektorë synohet rritja e punësueshmërisë të rritë dhe përmes zhvillimit të aftësive të përshtatshme në përputhje me kërkesën e tregut. Objektivi kryesor është promovimi i rritjes së qëndrueshme ekonomike, punësimi i plot dhe produktiv dhe punë e denjë për të gjithë nëpërmes arsimit dhe aftësimit profesional fillestar dhe të vazhdueshëm në sektorët e tikut dhe energjisë së rinovueshme. Për të arritur këtë objektiv, janë propozuar 5 shtylla si më poshtë. Shtylla e parë, zhvillimi dhe përmirësimi një oferte të trajnimit cilësor të qasshëm për të gjithë në sektor të tikut dhe energjisë së rinovueshme. Shtylla e dytë, mbështetja për krijimin e një qendre të mirëmbajtjes industriale dhe të energjisë së rinovueshme. Shtylla e tretë, funksionalizimi dhe zhvillimi i qendrës së kompetencës për tikun në Prishtinë. Shtylla e katërt, përfshirja përkrahja e përfshirjes së sektorit privat
në ofrimin e trajnimeve profesionale dhe teknike, duke përfshirë këto qendra private të trajnimit dhe me qëllim promovimin e integrimit profesional dhe shtylla 5 mbështetja trajnimeve të vazhdueshme në veçanti nga Agjencia Kosovare e Punësimit në zhvillimin e trajnimeve për punë kërkuesit. Pas parasysh këta faktor, ju ftoj të mbështesni këtë propozim tonin për nismen për negocimin e kësaj marrëveshje me Dukatin e Madh të Luksemburgut. Ju faleminderit. Faleminderit ministrin Agopsi. A do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka. Konstatojmë që miratohet. Pika e dytë është qyrtimi propozim vendimit për miratimin parem të nismës për marrëveshjen dy palëshe ndërmjet Qeverisë së Republikës Kosovës dhe Qeverisë së Dukatit të Madh të Luksemburgut lidhur me projektin e bashkëpunimit për zhvillim KSV Thypër 023, rritja e qëndrueshme dhe gjithë përfshirëse në Kosovë, për shfarë eftoj edhe njëherë ministrin në gafës të marrë fjallë. Më falni, në këtë pikë është zëvëndës kryeministri Besnik Bislimi. Faleminderit shumë kryeministër, të nderuar anëtarë të kabinetit qeveritar. Në kuadër të bashkëpunimit për zhvillim mes Republikës së Kosovës dhe Dukatit të Madh të Luksemburgut, vitin e kaluar kemi nënshkruar marrëveshjen dy palëshe të bashkëpunimit për zhvillim mes Kosovës dhe Dukatit të Madh të Luksemburgut, si dhe memorandumin e mirë kuptimit për zbatimin e saj. Këto dy marrëveshje kanë vendosur kornizën e nevojshme ligjore për sa i përket bashkëpunimit për zhvillim mes vendeve tona. Tanë jemi në procesin e lidhjes së marrëveshjeve të veçanta për sa i përket projekteve të cilat zbatohen sipas fushave të dakorduara. Në këtë drejtim, sot duhet ta miratojmë nismën për të lidhur marrëveshje për zbatimin e projektit KSV tipi 023 me emër rritja qëndrueshme dhe gjithëpërfshirëse në Kosovë, ku përfitues kryesor janë zyra kryeministit dhe Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë. Për këtë qëllim kemi marrë rekomandimin nga Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, e tani duhet të miratojmë nismën dhe pastaj menjëherë të vazhdojmë me procedurat e tjera për lidhjen e marrëveshjes. Ju falenderoj për vëmendjen. Faleminderit zonës kryeministre Bislimi. Kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Shqyrtimi propozim vendimit për miratimin parem të nismës për marrëveshjen dy palësh ndërmjet Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Qeverisë së Dukatit të Madh të Luksemburgut lidhur me projektin e bashkëpunimit për zhvillim KSV tipër 024, tranzicion energjisë dhe lehtësimi klimatik në Kosovë. E ftoj ministrën e ekonomisë, zonjën Artan Rizvanulli, që ta merr fjalën. Faleminderit, të nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra dhe ministra. Ministria e Ekonomisë propozon për shqyrtim dhe miratim marrëveshjen KSV thyes 024, tranzicioni e energjisë dhe zbutja e klimës në Kosovë, ndërmjet Qeverisë së Republikës së Kosovës, pas përfaqësuar nga Ministria e Ekonomisë dhe Dukatës së Madhe të Luksemburgut. Nisma ka të bëjë me një projekt të përbashkët zhvillimor dhe në mbështetje të përpjekjeve të vazhdueshme të Kosovës në zhvillimin e reformave në sektorin energjetik dhe do të zbatohet gjatë një periudhe 3-vjeçare. Është e rëndësishme kjo marrëveshje për qeverinë e Republikës së Kosovës, nga se rezultatet që pritet të realizohen me zbatimin e këtij projekti kanë të bëjnë me zbatimin e masave të energjisë ripërtrishme dhe eficiencës së energjisë, përmes rritjes së mbështetjes për ministrinë dhe institucionet e tjera përkatëse të përfshira, forcimit të kornizës rregullatore për energji të ripërtrishme dhe eficiencë të energjisë, si dhe përmirësimin e mekanizmave financiar për energji të ripërtrishme dhe eficiencë të energjisë në shkallë të vogël. Andaj në pajtim me nenin 4 të ligjit numër 04-LV052 për marrëveshje ndërkombëtare, kërkoj nga ju miratimin e nismës në fjalë në mënyrë që t'i hapet rrugë negocimit dhe përmbylljes së kësaj marrëveshje në mes të Qeverisë së Kosovës dhe Dukatës së Madhe të Luksemburgut. Ju faleminderit. Faleminderit ministre Izvanulli. A do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Në vijim e kemi shqyrtimin e propozimit vendimit për rekomandimin e presidentes së Republikës Kosovës për autorizimin e ministrës së ekonomisë për nënshkrimin e marrëveshjes për pjesëmarrjen e Republikës Kosovës në programin e Unionit, programi Evropës Digitale për periudën 2021. Ndërmjet Republikës Kosovës përfaqësuar nga Ministria e Ekonomisë dhe Bashkimit Evropian, me çfarë ftoj edhe një herë ministrin Rizvanulli të marr fjalën dhe ta sqaroj sakt periudhën, me qenë se duket se kam një defekt teknik në materialin tek unë.
Një faleminderit. Atëherë, përveç periudës e cila duhet të rishikohet deri në vitin prej vitit 2023 deri në vitin 2027, pjesa tjetër është e saktë, Qeveria e Republikës së Kosovës e përfaqësuar nga Ministria e Ekonomisë ka shpreh interes për të bërë pjesë e programit për Evropën Digitale, Digital Euro Program. Lidhja e kësaj marrëveshje ka rëndësi të veçantë pasi që ofron mundësi të shkëlqyeshme të zhvillimit të teknologjive, shërbimeve dhe produkteve për biznese, qytetarët dhe administratën publike. Nisma në fjallë ka për qëllim që përmes granteve strategjike të BE-s, Republika e Kosovës të avancojë në katër fusha apo objektiva specifike të këtij programi që përfshin resurset kompjuterike me performancë të lartë, inteligjencën artificiale, aftësitë e avancuara digjitale, përshpejtimin dhe shfrytëzimin më të mirë të kapaciteteve digjitale dhe ndërveprueshmërinë apo interoperabilitetin me vendet tjera. Kosova do të marrë pjesë në programin e Evropës Digitale në përputhje me kushtet e përcaktuara në protokollin ose marrëveshjen kornizë ndërmjet Komunitetit Evropian dhe Kosovës, mbi parimet e përgjithshme për pjesëmarrjen e Kosovës në programet komunitare dhe sipas termave dhe kushteve të përcaktuara në këtë marrëveshje. Kjo është një mundësi e veçantë për të Republikën e Kosovës për të aplikuar në këtë vet me kandidatët potencial për thirrjen që do të shpallet nga Komisioni Evropian për qendrat evropiane të inovacionit digital, pra European Digital Innovation Hubs. Këto qendra do të mbështesin kompanitë për të përmirësuar proceset, produktet ose shërbimet e biznesit ose prodhimit, duke përdorur teknologjitë digitale, duke bërë qasje në ekspertizën teknike dhe testimin, si dhe mundësin për të testuar para investimit, për të ofruar shërbimet të inovacionit, të tilla si këshilla financimi, trajnimi dhe zhvillim të aftësive që janë thelpsore për transformimin e suksesshëm digital, dhe i ndihmojnë kompani të trajtojnë çështjet mjedisore në veçanti përdorimin e teknologjive digitale për vetë qëndrueshmëri. Ministria e Ekonomisë ka udhëhequr ekipin negociator për arritjen e marrëveshjes me Komisionin Evropian për programin e Evropës Digitale dhe pas përfundimit të negociatave, pala Komisionit Evropian ka shprehur gatishmërinë për të proceduar me nënshkrimin e marrëveshjes. Andaj në përputhje me nenin 7 të ligjit për marrëveshjet ndërkombëtare, po e përcjellim përmes Qeverisë Republikës së Kosovës kërkesën për autorizim nga Presidentja e Republikës së Kosovës për Ministrin e Ekonomisë. Për këtë kërkoj përkrahjen tuaj. Faleminderit. Faleminderit ministri Zvanulli. A do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Ndërkaq që e fundit për sot është shqyrtimi për provozim vendimit për rekomandimin e Presidentës së Republikës së Kosovës për autorizimin e Ministrit të Financave, Punës dhe Transfereve për nënshkrimin e marrëveshjes së kredisë ndërmjet Republikës së Kosovës përfaqësuar nga MFPT-ja dhe Bankës Zhvillimore të Këshillit të Evropës për projektin Banimi Social Adekuat, në vend ministrit të Financave, Punës dhe Transfereve që u desh të shkojë në një angazhim urgjent, fjalën e ka zëvendës kryeministri Besnik Bislimi, më pastaj e kemi edhe një shtesë krejt në fund nga ministri Ana Gopsi. Faleminderit shumë kryeministër. Të nderuar antar të kabinetit qeveritar, në kohë të përpjekjeve të Kosovës për të avancuar sistemin e banimit social në Kosovë, kam kënaqësinë që përpara jush të paraqes për pikë të rëndit të ditës kërkesën për autorizim për nënshkrim nga Presidenti i Republikës së Kosovës të marrëveshjes së kredisë mes Republikës së Kosovës e përfaqësuar nga Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve, së dhe Bankës Zhvillimore të Këshillit të Evropës për projektin Banimi Social Adekuat. Kjo do të jetë marrëveshja e tretë që ne nënshkruajmë me Bankën Zhvillimore të Këshillit të Evropës, që tregon se niveli i bashkëpunimit të Republikës së Kosovës me këtë institucion po vazhdon të rritet dhe që po i përmbahemi udhëzimeve të Këshillit të Evropës. Njëkohësisht jemi duke realizuar premtimet dhe zotimet tona qeverisë sa i përket banimit social. Objektivi parësor i këtij projekti është zhvillimi i sistemit të menaxhimit të banimit social në Kosovë, si dhe ngritja e numrit të njësive të banimit social në vend. Me këtë rast, marrëveshja përfshin disa komponente kyçe për arritjen e qëllimit të projektit. Marrëveshja përfshin ngritjen e numrit të njësive të banimit social që mund të bëhet duke rinovuar banesa sociale ekzistuese, shëndërimin e ndërtesave ekzistuese në banesa të reja sociale të përballueshme, ndërtimin e banesave të reja të banimit social e tjera. Nga kjo komponent mund të përfitojnë familjet e cenueshme dhe ato me të ardhurat të ulta, të cilat nuk e kanë të zgjidhur çështjen e banimit.
po ashtu përmes qirave të përballueshme mund të përfitojnë edhe familjet me të ardhurat të ulta deri në ato me të ardhurat të mesme, të cilët nuk mund të përballojnë çmimin e tregut. Po ashtu nga marrveshja mund të financohet edhe përmirësimi i shtëpive ekzistuese në pronësi të familjeve të cenueshme dhe atyre me të ardhurat të ulta në mënyrë që ato të bëjnë të përshtatshme për jetesë apo në raste të veçanta edhe ndërtimin e shtëpive të reja për këto kategori. Marrveshja kredisë e ka vlerën totale për 25 milion euro. Kredia do të disbursohet në të paktën 2 këste dhe interesi do të përcaktohet në momentin kur të bëhet kërkesa për disbursim. Marr parasysh rëndësinë e këtij bashkëpunimi, ju ftoj që ta merrni tani kërkesë. Ju faleminderit. Faleminderit zonës kryeministër Beslimi, do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet dhe tash fjalën e ka ministri Nagosi. Faleminderit kryeministër, në lidhje me pikën e 2, shqyrtimi i propozim vendimit për ndryshimin dhe plotësimin e programit legislativ për vitin 2023, e lës sekretarin që të marë parasysh shkresën të cilin e kemi dërguar në lidhje me 3 për e kligjet e ministri son. Faleminderit. Faleminderit, ministre Nagovci, nuk ka nevoj për votim për këtë gjë, andaj faleminderit për informimin, me kaq përfundon edhe mbledhja sot.